Përshëndetje, jemi në podcast, jemi në radar, me ne është bashkuar kandidatja për kryetare të Partisë Demokratike, zyrtarisht tashmë, Alesja Balliu. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Një kandidaturë e lëshuar në rrjetet tuaja sociale, në media, pse zgjodhe që ti jesh kandidate për postin e kryetares së Partisë Demokratike? Faktikisht e kam vendosur kandidimin tim që kur pash padrejtësitë që u zhvilluan primare, që kur pash mosmbajtjen e fjalës Berishës për bashkimin e demokratëve, që kur pash mos rinovimin e listave me rinin, që kur pash gjithë të padrejtësi vendosa të jap një mesazh ndryshe duke hedhur kandidaturën time për të thënë që ka të rinj të reja që duan që Partia Demokratike të demokratizohet, që duan që Partia Demokratike të reformatohet, që duan që Partia Demokratike të jetë më e madhe, më e hapur, më e fortë, më bindëse për publikun. Cilët do të jetë programi juaj? Ju thatë jeni një e re që keni kontribuar prej kohësh në Partinë Demokratike, tashmë në një format ndryshe për aspiratën për të vendosur në krye të saj. Atëherë pa diskutim që do jetë rinia në drejtim dhe jo e shkuara. Dhe këtu pa diskutim e kam fjalën që duhet jetë një politikë moderne e cila mos ketë gjuhën e 30 viteve pas. Ne duhet hecim përpara dhe përpara pa diskutim hecet vetëm me rinin, hecet me profesionistët, hecet duke afruar çdo demokrat I cili është larguar nga Partia Demokratike pasi I është mohuar puna, kontributi, gara për një parti demokratike e cila duhet demokratizohet në çdo strukturë së saj. Jeni konsultuar para se të merrshit këtë vendim me ndonjë person? Ka disa personazhe me ndikim si në botën brenda Partisë Demokratike, ashtu edhe me ndikim të madh publik që kanë shprehur hapur mbështetjen tuaj. Edmond Spaho më herët ish ministri I Partisë Demokratike, deputet në disa legjislatura, doli hapur me mbështetje për ju, e po ashtu dhe disa avokatë tepër të njohur, kujtoj këtu zotin Kujtim Cakrani, po ashtu Gülsen Zhillima, avokat po ashtu I njohur që ka shprehur hapur mbështetjen për ju. Ju mbush me forcë, me një krenari kjo dhe mbështetje? Pa diskutim që po, pasi ato janë personalitete, janë figura që kanë kontribuar në shoqëri dhe për mua është një vlerësim shumë I madh, suporti që më japin dhe pa diskutim më motivon që të eci përpara dhe të vazhdoj rrugtimin tim që kam nisur në politik, po dhe për idealet në cilat unë besoj fort dhe luftoj fort. Ju keni një mision si demokrate që të përmbysni partinë aktuale që është në pushtet dhe për të synuar rotacionin. Si mendohet dhe si mendoni ju që do të vi kjo përmbysje, kjo rotacion? Atëherë do të flas pak edhe për parimin e riciklimit në politik që është pa diskutim ndryshimi I elitave që kanë folur edhe filozof të mëdhenj në cilët ato qartazi tregojnë hapur se si një klasë politike e cila qëndron gjatë në pushtet humbet pa diskutim kontaktin me realitetin. Dhe fatkeqësisht një lider I cili është 82 vjeç nuk mund të eci dot me ritmin e kohës dhe të heci me ndryshimet që ndodhin në këtë shoqëri të zhurmshme për ditë. Përballë kësaj gjëje prapë është mosha biologjike ajo që nuk e lejon Berishën që të jetë kryetari I PD-s, pasi një leadership që të eci përpara duhet ketë një program 10-15 vjeçar në të cilin ai ofron zhvillimin për vendin dhe pa diskutim prapë këtu mosha biologjike është në disfavor të liderit aktual. Pa diskutim që elitat duhet të ndryshohen, duhet pa diskutim të rinovohen, vetëm në këtë mënyrë PD-ja mund të ngjallë shpresë dhe mund të jetë një forcë e besueshme për qytetarët. Jeni ju, është zoti Berisha lider historik I Partisë Demokratike, zoti Ervin Saljani ka shprehur po ashtu ambicien për të qenë në postin e kreut të Partisë Demokratike, një zonjë tjetër Evi Kokalari po ashtu është një nga kandidatet. Ku e shikoni ju veten në mes këtyre mërije njerëzish? Çfarë ju diferencon ju nga këta kandidatë? Atëre, secili nga kandidatët ka esencën e vet dhe unë pa diskutim që nuk do krahasoj veten me kandidatët e tjerë, po do flas për veten time, do flas për programin tim dhe do flas se çfarë sjell unë si risim politik. Unë pa diskutim që jam për një politikë bindëse, jo për një politikë që bërtet, jam për një politikë moderne, jo një politikë që ka gjuhën e 30 viteve pas, jam për një politikë
ku profesionistët dëgjohen dhe vlerësohen. Jam për një politik ku rinia drejton dhe e shkuara mbetet pas, dhe ky është slogani im. Jam për një politik ku opozita është palë me drejtësinë dhe jo kundërshtare e saj. Jam për një opozitë që qytetarët duan pa diskutim që politika të dëgjojë më shumë qytetarët se sa të bëjë konfliktin politik. Jam prapë me qytetarët cilët nuk duan që politikanët e ditëve sotme të përdorin drejtësinë si mburoj. Kjo është politika ndryshe që unë dua. Jam për një politik pro faktorit ndërkombëtar. Jam për një politik në të cilën të dëgjohen njerëzit më shumë. Të jemi më afër njerëzve, të bëjmë protesta, por të kemi dhe një plan tjetër, një plan bindës, përpara se të kërkojmë votën, mos flasim për pushtetin, por të flasim për njerëzit, për problemet reale që ato i shqetësojnë sot. Ka ardhur koha të demokratizohet jo vetëm struktura e Partisë Demokratike, por dhe politika. Duhet një politik e cila të jetë moderne në kushtet e kohës, ku të bindi më shumë fjala se sa bërtitja dhe shpifja. Ta lëm pas të kaluarën dhe pa diskutim, këtu duhet ajo që unë e thash, ndryshimi i elitave. Alesia, besoj që keni pasur dhe komunikim me demokratët në momentin që ju shpallët kandidaturën për të qenë një nga kandidatët për postin e kryetares së Partisë Demokratike. Si e pritën ata emrin tuaj, mbështetësit në gjithë Shqipërinë, por kryesisht edhe në Elbasan, aty ku ju dolët një nga të parët në primare në zgjedhjet e kaluara. E kam pritur shumë mirë shumica, kam marrë shumë mesazhe, madje pafund mesazhe pozitive, ka pasur dhe nga ato të cilët pa diskutim janë fansat e përjetshëm, të thoja, të zotit Berisha, që kanë qenë kundërshti, po pa diskutim që pozitive ka qenë shumica dhe më kanë inkurajuar, më kanë përgëzuar për iniciativën, për guximin dhe për mesazhin cilin unë dua ta transmetoj tek publiku. Si do të jetë Partia Demokratike me Alesien në krye? Cili është vizioni juaj? Ju thatë pak më herët që një kryetar ose kryetare partie duhet të ketë një vizion 10-15 vjeçar. E keni një të tillë? Po pa diskutim, unë 3 pika, 4 pika të programit sa po jo thash, që janë demokratizimi i Partisë Demokratike, që është rinia në drejtim Partisë Demokratike jo e shkuara, që është gjua moderne që duhet përdoret, jo gjua 30 vjeçare e lëm pas, pa diskutim profesionistët do kenë vendin e caktuar, pa diskutim që do kërkoja rikthimin e gjithë demokratëve të larguar nga Partia Demokratike, dhe do isha pro drejtësisë, nuk jam nga ato individ cilët dua që politika të marrë në mburoj individ caktuar kundër drejtësisë. Unë jam që drejtësia duhet të jetë mbi politikën dhe mbi çdo. Dhe kush ka sape për të larë, pa diskutim që duhet të përballet vetë pa suportin forcës politike ku aderon. Këtu referohem si majtas dhe djathtas. Ju thoni që do të synoni që të riktheni demokratët të cilët për një sër arsyesh nuk gjenden më aktivisht pjesë e Partisë Demokratike. Pa diskutim, sepse dhe ato demokrat janë, thjesht nuk i është njohur kontributi, nuk i është njohur puna, dhe pa diskutim kanë ngelur të paknaqur dhe janë larguar. Janë larguar pasi në Partinë Demokratike mungon gara, meritokracia, ku humsit premiohen edhe fituesit më njanohen, dhe kjo është problemi real që ka PD-ja sot, që ka individ cilët nuk kanë bosht politik, dhe kur nuk ke bosht politik, nuk mund të jesh përfaqësuesi askujt, madje as i vetes tyre nuk janë në këto momente. A besoni në këto zgjedhje që do të jenë, le të themi, të lira, vullneti i qytetarëve do të shkojë drejt për një emër kandidatësh, pasi ka pasur pretendime edhe në të kaluarën që ka pasur deformim votash edhe brenda Partisë Demokratike në zgjedhjet e brendshme. Atëre, që kur është shpallur kandidatura parë ka qenë e zotit Berisha, mos gaboj, që tham 23 janë zgjedhjet edhe unë do jem kandidat. Që këtu zgjedhjet nuk janë të drejta dhe nuk janë të sakta, sepse po shkelet statuti i Partisë Demokratike, neni 46.8, që qartazi citon që kryetari i cili humb zgjedhjet nuk është më kryetar dhe nuk mund të rigarojë. Që këtu procesi nis me një problem. Kalojmë te pika e dytë,
që nga dita që ka vetë shpall kandidaturën, ne që jemi pretendent për kandidat, nuk ka dalë një draft i caktuar, nuk është dhënë lista antarëve e gjithë antarësisë që do votoj. Procesi ka probleme. Pyetja juaj pa diskutim do ishte kur i dini këto probleme pse po hyni ngar. Pa diskutim që unë po hyj ngar, shumë konsciente, dhe pse kushtet i vendos kundërshtari, për dhënë një mesazh qartë që ka të rinjtë e reja që duan që Partia Demokratike të riformatohet, që ka të rinjtë e reja që guxojnë të kundërshtojnë leadershipin, që ka të rinjtë e reja që kanë poshtë politik, kanë vizion dhe duan të transmetojnë këtë dhe ta dëgjojnë gjithë demokratët. Unë kandidaturën time nuk e hedh për një post apo për t'i zënë vendin Sali Berishës. Unë kandidaturën time e hedh për demokratizimin e Partisë Demokratike, për riformatimin e Partisë Demokratike, për idealet e mia dhe për vlerat në cilat unë besoj dhe përfaqësoj. Për mua nuk ka rëndësi postin e merr Alesia, e merr Ervini. Unë nuk e bëj këtë gjë për një post, për një karrike. Kjo bëhet për një ideal, bëhet për një kauzë më të madhe që i shërben gjithë shqiptarëve, që është ringritja e opozitës shqiptare në lartësinë e duhur dhe çlirimi i saj nga disa individ saktuar cilët e kanë marrë peng për interesa personal dhe familjar, vlerësojnë listën e mbyllur. Unë jam kundra listave të mbyllura. Unë jam pro listave të hapura, ku çdo person i cili ka vota të hyj dhe pa diskutim të përfaqësoj. Jo listat e mbyllura, të cilat zgjidhen nga një rreth i ngushtë aty brenda Partisë Demokratike. Kjo është ajo që do bëja unë ndryshe nëse do isha kryetare. Vendimarrja mos e liheshe një grushti të vogël njerëzish, të cilët janë manikini dhe kukullat e kryetarit. Unë nuk kam hyrë në politik për të qenë kukull. Unë kam hyrë në politikë që të kem zërin tim, të kem të drejtat e mia dhe të kem pa diskutim argumentet e mia dhe të kem mendimin e lirë për ta shprehur si unë e mendoj. Kukulla ka Berisha dhe pa diskutim e përfaqësojnë më së miri pa aftësinë dhe humbjen. Alesia, ju po futeni në një proces, mendoni që pas këtij procesi partia do dali më e bashkuar apo më e përçar? Sepse jemi përballë edhe garave elektorale. Unë jam për modernizimin e Partisë Demokratike dhe pa diskutim që ose kjo ndodh del më e fortë. Pastaj kush më përsipër ta bunkerizojë në mënyrën siç e ka bërë dhe do ta vazhdoj akoma, do shohim vetëm të kurrjet kësaj partie. Sepse partia nuk i përket një individi. Partia duhet i përkasi demokratëve një ideali. Sot gjithë struktura i shërben vetëm një individi. Nuk lindi për këtë Partia Demokratike. Partia Demokratike lindi si ideal dhe ka përfunduar duke i shërbyer gjithë struktura një personit vetëm. Çfarë mendoni për protestat e fundit? Një e tillë ishte ditën e djeshme, kishte një pjesëmarrje le të themi të konsiderueshme, një manifestim pa fjalime, por me akte simbolike sipas zotit Berisha, me molotovët e hedhur në disa prej institucioneve dhe molotov po ashtu fishek zjarresh të hedhura në këto institucione. Ato janë për mbijetesën politike të leadershipit aktual të Partisë Demokratike, nuk prodhojnë asgjë, kanë humbur rëndësinë e tyre, pasi ato dalin të protestojnë kundër korrupsionit, ndërkohë Berisha është i korruptuar me dam nga SBA-ja dhe nga Londra. Kështu që kush e udhëheq këtë protestë, një korruptuar që lufton korrupsionin në zhargon që njerëzit pa diskutim nuk mobilizohen dhe pa diskutim qytetarët nuk janë aty. Se po të ishin aty qytetarët nuk do kishim nevojë për molotov, por do ishte vetëm prezenca e tyre që do fliste më shumë se çdo veprim apo çdo fjalë që mund të mbajnë aty duke lexuar përmendësh këto të revoltuarit e Berishës. Cili do të jetë hapi i radhës i Alesia Bolliut? Hapi i radhës do jetë dorëzimi i dokumentave në selinë qendrore të Partisë Demokratike për të sfiduar klasën e vjetër politike, Sali Berishën, dhe pa diskutim duke i ofruar demokratëve një program dinjitoz, një program me idetë e mia se si kjo parti bëhet fituese dhe pastaj do shohim vendimarrjen që do marrin dhe do flasim prapë në një moment deri atëherë. Kaq mund të them. A keni plan për zbritur mbas për të nisur takimet?
Unë me bazën flas për ditë, nuk është e nevojshme të bëj takimet e mia publike. Mua fuqia më vjen nga njerëzit, nga individët që besojnë tek e reja, nga individët që besojnë te ideali, tek individët cilët duan demokratizimin e partisë, duan që kjo parti të jetë moderne, mos jetë e mbetur 30 vite pas në kohë, me të njëjtin zhargon të përdorur. Kështu që me njerëzit unë kontaktin e kam për ditë dhe jam mirënjohëse të gjithë atyre që më shkruajnë, më ndjekin dhe besojnë tek unë. Ju thot pak më herët që do të synoni riciklimin e Partisë Demokratike. Në riciklimin e konceptit tuaj ka vend edhe për liderin aktual dhe kupolën drejtuese aktuale të Partisë Demokratike? Tani ka një diferencë lideri i Partisë Demokratike me humsat serial. Lideri i Partisë Demokratike ka një histori të lidhur me Partinë Demokratike, të cilën nuk mund ta mohoj edhe unë që jam kundërshtarja e tij politike. Sali Berisha, në opinionin tim, tani të flasim personal, duke e parë rezultatin e 11 majit dhe duke pasur 2 herë mundësim për të garuar ndaj Ramës, në të dyja e humbi, si në 2013, si në 2025, duhet pa diskutim të risheshe vet, duke qenë qoftë kryetar nderi honorifik i kësaj partie dhe ta linte partinë ku i ka marrë 33 vite benefitet më të mira, të rinovoheshe, të riformatoheshe dhe të lulëzonte sërish. Por kjo është zgjedhje individuale e tij. Pa diskutim që ai ka një histori të lidhur me Partinë Demokratike që nuk e shbëj dot unë dhe do ishte absurde të thoja ta shbëja pasi një pjesë e elektoratit, siç ta thash edhe kur nisëm intervistën, janë të lidhur fort me zotin Berisha. Por çdo njeri duhet ta di kur koha e tij politike përfundon, edhe këtu do të citoja Machiavellin, i cili thoshte një princ i cili nuk heq dorë nga pushteti i tij është i destinuar ta humbasë atë në mënyrën më denigruese të mundshme. Dhe pa diskutim, nuk do doja që kjo gjë të ndodhte me liderin e Partisë Demokratike, pasi unë jam demokrate. Por kjo nuk më pengon mua të them disa të vërteta. Pa diskutim, për mua ai do kishte vendin e tij si lider honorifik, po jo të ishte lideri që do printe betejën për herë të tretë. Unë nuk besoj në rikthime të treta. Kështu që kjo është përgjigjja ime. Unë nuk mund të zhbëj historinë, kurse për të paaftët e Berishës pa diskutim që do kërkoja një dorëheqje dhe kjo nuk diskutohet. Kanë humbur 4 herë, nuk kanë çfarë ofrojnë më. Përgjigja ka dhënë qytetarët shqiptar, nuk kam nevojë të flas. Faktet, shifrat flasin më shumë se çdo fjalë që unë mund të them në këto momente. Alesia, ne të urojmë shumë suksese në këtë rrugë. Nuk e di nëse ke një mesazh drejtuar mbështetësve, bazës së Partisë Demokratike kudo që janë. Se do të votën Alesia. Është momenti që baza Partisë Demokratike të reagojë ndaj padrejtësive, është momenti që baza të tregojë që kjo parti ka nevojë për një ndryshim të madh, nuk është e thënë të vlerësojnë Alesian apo të votojnë Alesian, por ato duhet vlerësojnë parimet, idealet, por mbi të gjitha idenë e Alesias. Ideja e Alesias është demokratizimi, rinovimi i Partisë Demokratike, rinia në drejtim, e kaluara pas dhe pa diskutim profesionistët të dëgjohen dhe bashkimi i çdo demokratit larguar nga Partia Demokratike. Ato të dëgjojnë dhe njëherë idenë e Alesias. Nuk e bën Alesia këtë për post që tiki Berisha dhe të vi Alesia, absolutisht. Alesia këtë e bën vetëm sepse ka një ideal dhe pa diskutim që e do fort Partinë Demokratike. Qartë, Alesia, të urojmë shumë suksese në këtë rrugë, dhe pse jo, herës tjetër ndoshta ta kemi intervistën në një pozitë tjetër si kryetare e Partisë Demokratike të ardhshme. Faleminderit shumë. Woo!